Drejtuesi politik i qarkut të Vlorës Damian Gjiknuri zhvilloi një takim elektoral me banorë në njësinë administrative të Orikumit, ku kandidon për deputet në listën e Partisë Socialiste të Mon Leka. Gjatë fjalës së tij Gjiknuri u ndal tek reformat e ndërmarra nga qeveria në këto 4 vite për konsolidimin e shtetit, çka i ka hapur rrugë edhe investimeve. Reformat kanë qenë të vështira, në kryerjen e reformave mund të kemi bërë edhe gabime, por kemi bërë mbi të gjitha shumë të mira. Ai slogani shtet nuk është rastësor. Shqipëria duhet ta fillojë nga shteti, sepse pa shtet nuk ka as investime, as punë, as mirëqenie. Shikoni të gjitha investimet që janë bërë në Vlorë, nuk janë rastësi, por gjithçka vjen nga një dashuri për këtë vend e për t'i kthyer Vlorës mbrapsht atë çka i ka dhënë historia, u shpreh Gjiknuri. Më tej u referua investimeve në energjetik me në stacionin e ri si dhe rjetin 20 kV, fillimin e punës për rrugën e lumit të Vlorës e të tjera investime në Bregdet, që synojnë t'i japin Vlorës të ardhmen e zhvillimit turistik. Shumë investime të tjera në Bregdet me qëllimin e qartë që turizmi shqiptar dhe Vlora, që ka potencialin më të madh turistik, të ketë mundësi të zhvillohet, pasi vetëm kështu mund të vijë mirëqenia. Nuk vjen mirëqenia thjesht nga disa politikanë që ofrojnë vende pune. Kësaj radhe kandidojmë të vetëm, kësaj radhe duam të marrim qeverisje në plot dhe jo me lloj-lloj partish. Votat çojini tek Partia Socialiste, nënvizoi Gjiknuri. U tha pak më parë që kemi kryer shumë reforma. Reformat kanë qenë të vështira. Dhe në kryerjen e reformave mund të kemi bërë dhe gabime, por kemi bërë shumë mira. Dhe ai slogani shtet nuk është rastësor. Shqipëria duhet ta fillojë nga shteti, se pa shtet nuk ka as investime, as punë, as mirëqenie. Shikoni të gjitha investimet që janë bërë në Vlorë, nuk janë rastësi. Vjen nga një dashuri për këtë vend dhe për t'i kthyer mbrapsht Vlorën atë që i ka dhënë Shqipërisë. Shikoni investimet në Vlorë. Shikoni investimet në energjetik, në stacionin e ri që ka filluar, investimet që do bëhen për 20 kV. Shikoni rrugën e lumit Vlorës që filloi, e shumë e shumë investime tjera në Bregdet, pikërisht me qëllimin e qartë që turizmi shqiptar dhe Vlora, që ka potencialin më të madh turistik, ketë mundësi të zhvillohet, se vetëm kështu do vi mirëqenia. Nuk vjen mirëqenia që sa politikanë që thjesht premtojnë vend e pune. Sa herë kandidojmë të vetëm. Sa herë ne duam ta marrim qeverisjen e plot. Jo më me lloj-lloj partish që më shumë janë si ato këpushat që i ngjiten trupit se sa japin ti vendi. Prandaj vota çoni te Partia Socialiste. Kandidati Edmond Leka u ndal tek reforma në drejtësi dhe ndikimi që pritet të ketë ajo dhe për zgjidhjen e problemit të pronave. Ajo reformë nesër do të na jap më shumë të drejta, më shumë ligje drejtësi për të gjithë. Për ju që e keni vuajtur problemin e madh të tokave, sistemi i drejtësisë do të vërë në vend atë që ju meritoni, t'ju kthej pronat dhe ato që keni humbur e ju a kanë marrë me pa të drejtë, u shpreh Leka. Realizimi i fillimit të krijimit të institucioneve të cilat do të bëjnë reformën në drejtësi. Për atë reformë që ndoshta edhe Orikumi e ka vuajtur, sepse ajo reformë nesër do të na japi më shumë të drejta, më shumë ligjë dhe më shumë drejtësi për të gjithë. Dhe për ju që e keni vuajtur problemin e madh të tokave, që keni një sistem i ri i drejtësisë, do të vëri në vend atë që ju meritoni, të kthej pronat dhe të kthej ato që keni humbur dhe që ju kanë marrë me patë drejtë. Kryetari i Partisë Socialiste të Vlorës Anduel Tahira i ftoi qytetarët e Orikumit të mbështesin masivisht këtë forcë politike në 25 qershor. Banorët e Orikumit, të gjithë qytetarët e Vlorës do të ditë në zgjedhjen dhe do të zgjedhin Partinë Socialiste. Kandidatët për deputet, kryeministri ynë, deputeti Edmond Leka, që është biri juaj, drejtues politik që është nga ministrat më të suksesshëm të qeverisë Rama, bëjnë që distanca mes jush dhe qeverisë të bëhet më e ngushtë, çka do të bëjë që problemet që ka Vlora të marrin zgjidhje, theksoi Tahiraj. Orikumasit, të gjithë qytetarët e Vlorës do të dinë të zgjedhin, do të zgjedhin Partinë Socialiste. Do të zgjedhin Partinë Socialiste sepse më shumë se kur si asnjëherë më parë kandidatët për deputet, kryeministri jon, deputeti Edi Leka që është e biri juaj, drejtuesi jon politik që është e biri jon dhe është në ministrat më të suksesshëm të qeverisë Rama, pra kjo bën që distanca midis bazës dhe qeverisë të jetë sa më e shkurtër, si asnjëherë më parë. Dhe kjo do të bëjë që problemet që ka Orikumi, problemet e shumta ne e dimë të gjithë, problemet që ka Vlora do të marrin zgjidhje. Krye bashkiaku i Vlorës Dritan Leli u shprej bindur për zgjerimin e mëtejshëm të investimeve në teritorin e njësisë së Orikumit gjatë mandatit arshëm. Nuk doja asnjëherë që projektet e mëdha të nisura të ngelen vetëm në këtë shesh apo vetëm në këtë godin, do doja që të përfshinin të gjithë Orikumin, Dukatin, Llogëran, Vijën Bregdetare, Radhimën, Trajgjasin e të gjitha ato vende ku ka mundësi e potenciale turizmi.
Të gjitha këto arrijen me një mbështetje të madhe në datën 25 qershor për Partinë Socialiste, tha Leli. Nuk do doja asnjëherë që projektet e mëdha të nisura të ngelen vetëm në këtë shesh apo vetëm në këtë godinë. Do doja që të përfshin gjithë Orikumin, Dukatin, Llogaran, Vijën Bregdetare, Radhimën, Tragjasin, të gjitha ato vende ku ka mundësi dhe potenciale turizmi. Dhe këto të gjitha arrijen me një mbështetje të madhe në 25 qershor me një vot të fort për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Kryetarja e Forumit Rinor Eurosocialist Shqiptar Saniela Xheferi, njëkohësisht kandidate për deputete e qarkut të Vlorës, ftoi të rinë të Orikumit që pas studimeve të rikthehen për të shërbyer në zhvillimin e qytetit dhe përmirësimin e jetesës. Ta të rinë, të cilët kanë investuar 4 vjet apo më shumë për studimet e tyre, të kthehen dhe të gjejnë një arsye për të kthyer në qytetin e tyre të lindjes, në qytetin e Orikumit, pikërisht sepse ky qytet ka vlera. Ka vlera aq sa vet historia e tij. Unë jam i bindur që me gjithë ekipin e deputetëve, me mbështetjen e kryeministrit, me vizionin që ai ka për Shqipërinë.